Rami, përshëndetje nga studio. Përshëndetje, Drinje. Atëherë, u përshkrua për më tepër nga ta dhe që kanë takuar dhe jo vetëm përveç një politikani për masave botërore i rëndësishëm për botën demokratike, për një nga ekonomitë më të mëdha në botë gjithashtu, por dhe një mik dhe kontribues i madh për Kosovën. Po, pa tjetër që kryeministri i Japonisë Shinzo Abe ka qenë njërë ndër mbështetasit më me ndikim në vetë Japoninë, i cili ka arritë brenda pothuajse dy dekadave ta transformoj Japoninë jo vetëm në ekonomi, ta ridefinoj edhe njërë politikën e jashme, e cila ka qenë një politikë e jashme gjithmonë e neutralitetit dhe e ndryshme, dhe Shinzo Abe ka qenë kryeministri i cili për herë të parë e ka bë këtë politikë më të guximshme, duke u involvuar edhe në konflikte të ndryshme në botë, duke promovuar paqen, duke promovuar shurjen e konflikteve në botë. Ndërsa për Kosovën është ka qenë një mik jashtëzakonisht shumë i madh. Japonia në këto pothuajse dy dekada në të cilat e ka udhëheq Shinzo Abe Japoninë, ka mbështet Kosovën në procesin e shtetë ndërtimit, ka mbështet Kosovën në fusha të ndryshme, në arsim, në ambient, në kulturë, ka ndihmu po ashtu me bursa studentëve. Dhe të gjitha këto investime kanë qenë pjesë e vizionit të Shinzo Abe për Kosovë dhe për Ballkanin Perëndimor. Mos harrojmë që Abe ishte lideri parë i Japonisë që krijoi edhe vizionin për Ballkanin dhe për një involvim më të madh të Japonisë, jo vetëm në fushën e ekonomisë, por edhe në fushën e politikës së jashtme në Ballkanin Perëndimor, duke krijuar iniciativën për Ballkanin Perëndimor ku kishte involvuar edhe Kosovën. Ndërkohë, për të theksuar autoritetin që i dha Kosovës, Shinzo Abe, dhe respektin Kosova, sa herë që pati atje delegacione, sidomos ato të nivelit të lartë, janë pritur me ndërimet më të larta shtetërore. Do thotë, në vendin e largët në Japoni, Kosovës ju është dhënë respekti maksimal vazhdimisht. Po, Drini, Japonia natyrisht që bashkëpunimin e saj në masë të madhe ka shtri me shtetet të mëdha, me ekonomi të mëdha në botë. Por Kosova, disi dhe narracioni i luftës në Kosovë, njërën se si janë sakrifiku njerëzit e Kosovës për liri dhe për paqet, për demokraci, ka përbë një pjesë të punës dhe të preokupimit të Shinzo Abes. Gjithë delegacion që ka vizituar Japoninë është pritur me respekt maksimal, jo vetëm në aspektin protokolar, po edhe në brenda takimeve. Unë kujtoj ta zëm kujtimin që kishte presidenti i Republikës së Kosovës, zotë Hashim Thaçi, me ftesë të Shinzo Abes në Tokio të Japonisë, dhe kam qenë ndëruar me qenë pjesë e ati delegacionit. Dhe më ka fascinu detajet që Abe i dinte për Kosovën, i dinte për problemin politik të Kosovës, i dinte për vështërsit ekonomikët Kosovës, për mungesën e integrimeve evropiane, deri të liberalizime i vizave, madje edhe detajet të tjera të cilat nga njëherë nuk i pretë nga një lider i një shteti i cili është aqë largë me kilometra Kosovës. Po a i ka qenë vërtet një lider dhe një mbështetës si preokupum, i cili ka ditë me i respektu miqt të vegjël dhe të mdhej, dhe i cili po ashtu ka qenë një mik personal edhe i presidentit Thaçi. Ndërkohë, veç që Kosova humbet një aleat rëndësishëm, një mik në botën demokratike, një tronditje e tërsishme edhe për botën demokratike, kështu në tërsi, vrasja e ti në këto rrethana të tanishme, në një vend që, si që tha dhe kolegja Teuta Arifaj në raportin para prak, ndër më të sigurtit për shkak të regullave strikte që ka sa i përket qështje së armbajtjes, për më tepër nga të dhënat e deri tanishme bëhet e ditur se dorasi, armën të cilën e ka përdor, është pra armë modifikuar, e krijuar kështu nga vet ai që dyshohet të jetë mbase edhe një ish ushtarak. Po, atentatin ndaj Abes kanë qenë
pa dyshim një të rënditje jashtëzakonisht shumë e madhe, jo vetëm për Japoninë, po për mbarë botën, sepse, si që tha edhe kolega Arifaj, ka ndodhë në shtetin më të sigurt në botë, e cilë ka regula strikte të armëmbajtjes, dhe natyrisht bëhet fjalë për një lider i cili në këto dy dekada kalon gjurmë të pashlyshme në historinë e Japonisë, gjurmë të pashlyshme edhe në historinë e botës. Dhe natyrisht që në Kosovë kjo dhimbje u ndje me që Shinzo Abe ka qenë personalisht involvuar në projekte të ndryshme, në iniciativa të ndryshme, është për kujdes personalisht që të ketë një afërsi të Kosovës. E kemi pas konsulin e nderit, i cili është nga Japonia, Ijima, zotrin Ijima, të cilën zoti Abe e ka marrë në kabinetin e tij dhe e ka bërë këshilltar të tij. Pra, Kosovën e ka pas shumë për zemër, e ka mbajt shumë afër dhe përmes konsulit të Kosovës atje është munduar që t'i përcjell të gjitha ngjarjet në Kosovë. Okej, zotë Berami, të falenderoj shumë.